Përshëndetje dhe mirë se vini në tutorialin e radhës nga mësimi në shqip. Sot do të flasim mbi bashkimet ose ndryshe joins në SQL. Çfarë janë bashkimet dhe më konkretisht do të fokusohemi tek inner join ose ndryshe në gjuhën e shqipe bashkim i brendshëm. Një join ose një bashkim dhe nga vetë fjala bashkon dy ose më shumë tabela dhe në fund na jep një rezultat përfundimtar sipas kushteve të caktuara. Pra, supozojmë që të dhënat tona janë të shpërndara në shumë tabela dhe kërkesa është që këto të dhëna t'i marrim, t'i bashkojmë së bashku sipas një kushti dhe më pas t'ia shfasim përdoruesit. Dhe për këtë gjë na ndihmojnë pikërisht joins ose bashkimet. Tek përshkrimi që kam vendosur, inner join bashkon dy tabela sipas një kushti të caktuar dhe na jep rezultatet e përbashkëta midis dy tabelave. Për thjeshtësi kam thënë dy tabela, por inner join mund të përdoret më së miri për 3 ose më shumë tabela. Por do të fokusohemi në dy tabela në rastin aktual. Në slajdin ton, dy tabelat janë të vendosura në trajt rrathësh, pra në trajt bashkësie, vlerash, dhe duke aplikuar një inner join mbi këto dy tabela, do të thotë që ne nxjerrim rezultatet e përbashkëta midis këtyre dy rratheve, pra që janë bashkësitë me vlera. Pra gjithmonë mbani mend që elementet që ndodhen në anën e majt, por nuk ndodhen në anën e djathtë, janë të përjashtuar dhe anasjelltas. Le ta shikojmë konkretisht në SQL si funksionon inner join. Kam ndërtuar dy skripte. Skripti i parë krijon një tabelë e quajtur people që do të përmbajë informacionet në lidhje me njerëzit, pra përmban emër mbi emër dhe një ID inkrementale, dhe skripti i dytë krijon një tabelë e cila quhet jobs, e cila përmban informacionet mbi profesionet që këta persona kanë pasur. Një person mund të ketë një profesion, mund të ketë pasur më shumë se sa një profesion ose asnjë profesion. Prandaj i kemi shpërndar në dy tabela të ndryshme. Përveç kësaj, kam vendosur disa vlera fillestare për secilën tabelë që të kemi mundësi të operojmë me këto të dhëna. Le të krijojmë këto tabela. Fillimisht krijojmë tabelën people, më pas krijojmë tabelën jobs. Po ta shikoni, tabela jobs është e lidhur me foreign key me tabelën people, duke u bazuar mbi vlerën person ID. Pra, kur shtojmë një vlerë tek tabela jobs, gjithmonë duhet të kemi parasysh që duhet shtuar ID-ja e personit që i takon ky profesion. Le të shtojmë vlerat tek tabela people, bëjmë një select, pra vlerat i kemi në tabelë, bëjmë po të njëjtën gjë me tabelën jobs, selektojmë vlerat dhe po ta shikoni sërish vlerat i kemi në tabelë. Rezultatet janë të shpërndara në dy tabela. Mirë po ne duam që të krijojmë një tabelë të vetme e cila përmban informacionet si emrin mbi emrin e personit, gjithashtu emrin e profesionit që ai person ka. Dhe si mund ta bëjmë një gjë të tillë? Mund ta bëjmë duke përdorur inner join. Le të vazhdojmë dhe të shkruajmë skriptin. Fillimisht bëjmë select yll, pra duam të marrim të gjitha informacionet fillimisht dhe më vonë do i filtrojmë ato. Themi from, vendosim fillimisht tabelën fillestare që është tabela people, i vendosim një pseudonim të quajtur p, dhe më pas themi inner join. Pra jemi duke deklaruar që duam të bëjmë një bashkim të brendshëm dhe vendosim emrin e tabelës së dytë, duke thënë jobs. Përsëri i japim një pseudonim, nuk është i kërkuar, por është mirë ta kemi sepse pseudonimet na ndihmojnë të referohemi kolonave, dhe më pas vendosim kallëzuesin ose kushtin se si ne duam t'i bashkojmë këto dy tabela. Dhe kallëzuesi përcaktohet në këtë formë. Vendosim fjalën kyçe on dhe më pas vendosim cilat janë kolonat që marrin pjesë në këtë kallëzues. Në rastin e tabelës people do të jetë kolona ID dhe vendosim e barabartë, dhe në rastin e tabelës jobs do të jetë kolona person ID. Sepse, siç e tha më përpara, vlera person ID tek tabela jobs përkon me vlerën ID tek tabela people. Kjo është e gjitha. Nëse se ekzekutoni këtë skript,
do shikoni që na del një tabele re e cila përmban të gjitha informacionet nga të dyja tabelat, ose le të themi më mirë informacionet e përbashkëta. Fillimisht le të shikojmë strukturën e tabeles. Tek struktura e tabelës mund të vini re që 3 kolonat e para janë pikërisht kolonat që vijnë nga tabela people, ndërsa 3 kolonat e dyta janë pikërisht kolonat që vijnë nga tabela jobs. Mirë po, kemi të dhëna të duplikuara. Për shembull, kolona ID është po e njëjta me kolonën person ID. Kjo sepse të dyja kolonat janë pjesë e kallëzuesit të përbashkët midis dy tabelave. Gjithashtu, problemi i dytë është që kolona e quajtur name shfaqet 2 herë për 2 qëllime të ndryshme, pra një herë për emrin e personit dhe një herë për emrin e profesionit. Në po të njëjtën formë, kolona ID shfaqet 2 herë për 2 qëllime të ndryshme, një herë si ID e personit dhe një herë si ID e profesionit. Dhe ne duam që të bëjmë disa ndryshime të vogla që rezultati final të duket më bukur. Dhe si mund ta bëjmë një gjë të tillë, tashmë ne mund të përdorim pseudonimet që të filtrojmë ose të vendosim se çfarë kolonash duam të shfaqim në rezultatin final. Fillimisht themi p.id, presje p.name, p.surname, le të zbresim një rresht me poshtë për thjeshtësi. Me pas vendosim j.id dhe i vendosim një pseudonim duke thënë job ID, pra që të jetë ndryshem nga ID-a e personit, dhe me pas vendosim j.name as job name. Po ta shikoni, tek pjesa e selectit e kemi hequr komplet kolonën person ID sepse në fund të fundit është e njëjta me kolonën ID që kemi vendosur të paren. Ekzekutojmë dhe njëherë skriptin. Tashmë do shikoni një rezultat më të bukur. Fillimisht kemi kolonën ID e cila përkon me person ID, me pas kemi emrin e personit, me pas kemi surname ose mbiemrin e personit, kolona e radhës është job ID ose ndryshe ID-a e profesionit dhe në fund kemi job name që është emri i këtij profesioni. Pra çdo kolon tashmë ka emër unik dhe vlerat përfundimtare kanë më shumë kuptim. Po të vereni me kujdes tek tabela do shikoni që personi me emrin Besiana nuk ndollet në tabelë. Arsyeja është e thjeshtë. Tek tabela jobs ne nuk kemi përcaktuar asnjë profesion me ID-n e Besianës. Pra nëse se bëjmë edhe një herë një select mbi tabelën people, do shikoni që ID-a e Besianës është numri 8. Nëse se bëni një select mbi tabelën jobs, do shikoni që ID-a me numër 8 nuk ndollet në asnjë pozicion tek person ID. Dhe si rezultat, ky nuk është një element i përbashkët dhe përfundimisht do të hiqet nga rezultati përfundimtar. Pra, po të bëni selectin, do shikoni që të gjithë personat që nuk kanë një profesion do të hiqen nga rezultati përfundimtar. Diçka tjetër interesante në lidhje me bashkimet. Po të shikoni, personi me emrin Martin ka 2 profesione dhe si rezultat në tabelën përfundimtare është përsëritur 2 herë, pra për secilin profesion. Në po të njëjtën formë, Lediana ka 2 profesione ose ka pasur 2 profesione dhe është përsëritur 2 herë. Pra si rezultat, kur aplikojmë një inner join mbi tabela të ndryshme, duhet të kemi parasysh që elementet mund të përsëriten në rezultatin final. Ka raste të caktuara që 2 tabelat mund të lidhen me më shumë se sa një kolon, pra foreign key mund të përbëhet nga 2 kolona. Në një situatë të tillë, ne mund ta modifikojmë skriptin që të shtojmë si pjesë të kallëzuesit dhe kolonën e dytë. Mjafton të shtojmë pjesën and dhe më pas të vazhdojmë me pjesën e kallëzuesit duke thënë p. emrin e kolonës së dytë, supozojmë që quhet x, është e barabartë me j. supozojmë që quhet y. Pra, në këtë formë ne mund të bëjmë bashkimin e këtyre tabelave duke përdorur 2 kolona, por ju mund të përdorni dhe më shumë se sa 2 kolona. Në po të njëjtën formë ne mund të aplikojmë një inner join mbi më shumë se sa 2 tabela
duke vazhduar skriptin dhe duke thënë inner join, vendosim emrin e tabelës së tretë, supozojmë që tabela e tretë quhet X, dhe me pas vazhdojmë duke vendosur kallëzuesin midis tabelës së parë dhe tabelës së tretë. Për shembull, supozojmë që duam të vendosim si kallëzues p.id është e barabartë me x.y. Supozojmë që y është një kolon imagjinare në tabelën x. Kur përdorim inner join, normalisht ne mund të përdorim dhe kushte filtrimit. Për shembull, duam që të shfasim rezultatin final vetëm për personin që ka ID njësh. Dhe çfarë bëjmë në këtë rast? Në këtë rast thjesht vendosim kushtin where, siç e kemi vendosur në çdo rast tjetër, do themi p.id është e barabartë me vlerën njësh. Ekzekutojmë skriptin dhe do shikoni që në rezultatin final del vetëm personi me emrin Martin që plotson kushtin ku ID-ja është e barabartë me 1. Madje ne mund të shtojmë edhe kushte mbi tabelën e dytë duke thënë and j.id është e barabartë me vlerën 1, pra të shfasim vetëm profesionin Ndihmes Kuzhinier. Po ta shikoni, pra në rezultatin final dalin vetëm elementat që plotsojnë kushtin e dhënë. Dua që të përmendi dhe një informacion të fundit kur ne aplikojmë joins. Nuk është të kërkuar që të ndërtojmë një foreign key midis dy tabelave që ne të aplikojmë një inner join. Pra mund të aplikojmë një inner join midis dy kolonave të çfarëdoshme që nuk janë të lidhura njëra me tjetrën për aq kohë sa tipi i të dhënave përputhet. Por ka sens që të aplikojmë një foreign key për dy arsye. E para kemi thënë se të dhëna do të jenë konsistente dhe e dyta, në momentin kur aplikojmë foreign key, një inner join do të jetë shumë herë më i shpejtë se sa pa foreign key. Pra gjithmonë duhet të aplikojmë constraints që të ndihmojmë këtë query, pra për marrjen e të dhënave sa më shpejt që të jetë e mundur. Kjo është e gjitha çfarë kemi përgatitur në këtë tutorial. Bashkë mirupafshim në tutorialin e radhës.